Është katastrofë më, për kjo është katastrofë më. Qa kështu po kjo as në shekullin e 15 s'ka kanë kështu. Dhe kjo nuk është sot. Kjo është kaq kohë. Tu të s'menojnë a jetojnë njerëza që jetojnë to kafsha që. Nuk është ndërhyrë asnjëherë, e? Asnjëherë mos është ndërhyrë, si është bërë, kjo është katastrofë, këtu shkojnë fëmijë në shkollë, shkojnë pleq. Ku si nuk është problem, apo të shime veti, s'ke nevojë, e që kjo është një turp i madh kjo është një sej si një femën e bukur që zbukurohet që jashtë atje, por se për mene është kështu e sakatosëm, po si bëhet që midis Shkodrës, midis qytetit. Sa familje janë të mund gjendur? Këtu është familje, po kjo është mua populluri, a lagje si ashtu, më, kjo është lagja ma vjetër në Shkodër. I këtu, mrapa, kur ke pati, i thojnë, të ura Magjarit, i kanë thonë tash me qindra vjet. Kjo nuk është se është një diçka re. Problem, da, po dhe mos i ki shtu mytja atë në ujë keqe me këpuc, do të vesh çizmet gjithmonë. Që me bo? Po ju do të me rregullu më kur? Prej sa kohë është kjo gjë? E, qysh në 92-shin. Nuk ka ndërhyrë ndonjëherë, e? A, do të me investu i fije edhe të shkolla, shkohet të fugona të pronxansit e toj. Po do të me vesh çizme, më, që ashtë se do të me vesh çizme.